Komedia kur Borgjit zën frymën me regji dhe skenografi të John Stafos është shfaqur tashmë edhe para të rinjve të qytetit të Koplikut në qendrën rinore Ark atje. Në këtë komedi, përmes humorit janë trajtuar fenomene të jetës së përditshme dhe tema të cilat përcjellin mesazhe për shoqërinë. Ndërto tema më aktuale ishte ajo e emigracionit. Me do t'jesh a vesh e njesh, e me vedi do menoj, a do kem me kem e qesh. T'kujtoj se jam malzor, për mu është një knasi. Një për një, do t'ju kujtoj të ton, vetëm kështu do t'heku mërzi. Në këtë varietet të rinjtë interpretuan edhe këngë, të cilat u pëlqyen nga spektatorët. Ti kam vënë, ti me të na, me. Në këtë shfaqje të sjellë nga shoqata kulturore teatrore Zefju Bani, interpretuan aktorët Kac Kudrina, Qazim Çela, Aleksandra Gjoni, Margherit Hilaj, Edon Tahiri, Ardiana Marku, Lucy Bregu, Mikea Çarkaxhia dhe Hea Lohja, ndërkohë që kënduan të rinjt Josefina Guri, Meri Preçi dhe Martina Serreçi nën moderimin e Josefina Guri dhe Paolo Bota.